Në lajme të tjera do të ndiqni zben shpresat e shqiptarëve vendi ynë do të arrijë mesataren të ardhurave të vendeve të zhvilluar vetëm pas 80 viteve. Bizneset që kanë borxhe kundrejt bashkie mund t'i paguajnë ato me këste, por janë disa rregulla që duhen ndjekur. 20 nëntori njeh ndryshe dhe si dita ndërkombëtare e drejtave të fëmijëve në këtë kuadër të kësaj dite në shkollën Don Zakoçajupi në Gjirokaster organizuar një aktivitet festiv. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Zben shpresat e shqiptarëve, vendi ynë do të arrijë mesataren e të ardhurave të vendeve të zhvilluara vetëm pas 80 viteve. Me krizën ekonomike dhe situatën e paqartë politike, shpresa e një dite të shqiptarëve të kenë të ardhur sa vendet më të zhvilluar të grupit G7, Kanadaja, Franca, Gjermania, Italia, Japonia, Mbretëria e Bashkuar dhe SBA, sa vjen po bën dhe më të larta. Sipas grafike publikuar nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillimi, BERSH, raportin e fundit të tranzicionit 2019-2020, tashmë do na duhen 80 vite që të kapë mesataren e tyre në të ashtu quajtur proces të konvergjencës. Ky proces në kupton që vendet me të ardhurat të urta të rriten më shpejt se ato të zhvilluar në mënyrë që ato të kapin standardet e jetesës. Nga rreth 20 deri në 30 vjet që shpresojmë më parë se do të na duheshin që të kishim të ardhurat dinjitoze, tashmë kjo periudhë pothuajse është refishuar, por BERSH thekson se nëse do të kishim një qeverisje më të mirë, konvergjenca e të ardhurave për shqiptarë mund të ndodhte në gjysmën e kohës, pra më pak se shumë se 40 vjet. Sot shqiptarët kanë të ardhur më pak se 30% e mesatarëve të vendeve të zhvilluara të G7 të matur mbi barazinë e fuqisë blerëse, tregon një tjetër grafik i BERSH, duke renditur të fundit në rajone ndër të fundit në Europë me përjashtim në vendet të ish Bashkimit Sovjetik, Kosovës dhe Tunizisë. Dhe nëse do të na duhet të ngushëllohemi, ne nuk jemi vetëm ne. Të gjithë rajonet do t'i duhet më shumë kohë. Kosovës do t'i thuhen pothuajse sa ne, Bosnjës rreth 90 vite, ndërsa Serbisë dhe Maqedonisë rreth 100 vite. Meritën më të shpejta pritet të ecë mali i zi që tashmë do t'i nevojitet më pak se 70 vjet arrijë mesataren e vendeve të zhvilluara. BERSH thosë për të gjithë rajonin e saj, rritja është ngadalësuar ndjeshëm në 2008-2018 në krahasim me periudhën e para krizës së 2008-s. Të ardhurat në pjesën më të madhe të ekonomive ku BERSH investoi mbetjen shumë poshtë nivelit të vjetëruar në ekonominë e përparuar, po bëhet përfrymë sipas barazisë së fuqisë blerëse është akoma më pak se 60% në nivelin e G7 në 34 rajoneve të BERSH-it. Në të vërtetë, në disa vende mbetet më pak se 1/10 mesatares së G7-s. Për më tepër, sipas BERSH, konvergjenca e të ardhuara është ngadalësuar vitet e fundit. Në bazë të normave mesatare të rritjes së vjetëruar në periudhën 2010-2018 do të duhet kalojnë nga 40 vjet për të arritur nivelin e G7 për vendet e Europës qendrore dhe shtetet baltike, dhe rreth 140 vjet në mesdheun jugor dhe lindor. Kjo është mesatarja më se 25 vite më shumë se sa do të merrten ritmet e rritjes mesatare më të larta të vjetëruar në periudhën 2000-2007. Ka shumë arsye për këtë ngadalësim të konvergjencës të ardhur, shpjegon BERSH. Pas recesionit të parë në fazën e parë të kalimit të ekonomisë së tregut të hapur në fillimin e vitit 1990, shumica e vendeve në rajonin e BERSH shënuan konvergjencë së shpejtë të ardhurave. Kjo nxit kryesisht nga ekonomitë me produktivitet të lartë të faktorëve të kapitalit. Këto përfitime e efikasitetit nga ana e tyre u nxitën nga liberalizimi i çmimeve, riorientimi i modelit tregtisë dhe integrimi i rajonit të BERSH-it në zinxhirin global të vlerës, të cilat lehtësuan futjen e aktiviteteve dhe teknologjive të reja. Sidoqoftë nga mesi i viteve 2000 produktet në rajonin e BERSH ishte i krahasueshëm me ato që vjen në ekonomitë e tjera në zhvillim, ndërsa rajonet e BERSH-it u hapën në Europë dhe në zhvillim veçanërisht integruan fuqishëm zinxhir të vlerës globale, rritja u bë shumë e varur nga kushtet ekonomike globale. Kështu nga dalësimet në rritjen globale është edhe rritja e tregtisë globale filluan të ndikojnë perspektivat e rritjes së rajonit të BERSH-it. Për më tepër, ndërsa vendet zhvillohen, rritjet e ardhurave për frymë kanë tendencë të dobësohen. Ekonomitë e rajonit të BERSH-it gjithashtu janë përballë me probleme shtesë që lidhen me qeverisjen. Qeverisja do të bëhet veçanërisht problematike pasi rriten nivelet e të ardhura, duke zgjeruar që rritja e qëndrueshme e produktivitetit në rajonin e BERSH-it do të kërkojë përmirësim të mëtejshëm të cilësinë institucione ekonomike. Nëse vendet do të korrin përfitimet e qeverisjes për përmirësuar, thekson BERSH, konvergjenca në nivelin e të ardhurave të G7-s mund të arrihet rreth 26 vite më parë, sipas pritjes aktuale në bazë të normave mesatare të rritjes së periudhës 2010-2018. Me fjalë të tjera, që efekti i qeverisjes mund të rezultojë në rikthim në konvergjencë të ardhurave afër nivelit të parë të krizës. Bizneset që kanë borxh kundrejt bashkieve duhet të paguajnë ato me koste, por janë disa rregulla që duhen ndjekur.
Bizneset që kanë detyrime tatimore ndaj njësive të pushtetit vendor mund të bëjnë pagesën me këste, sipas një kuadri të ri rregullativ që ka miratuar së fundmi Ministria e Financave. Sipas manualit për këtë qëllim, kohëzgjatja e marrëveshjes së pagesës me këste nuk mund të jetë më e madhe se periudha e fundit të vitit të ardhshëm. Nënshkrimi i marrëveshjes së pagesës me këste dhe detyrimi tatimor fillohet nga taksa paguesi për shkaqe që kanë të bëjnë me pamundësinë e përkohshme financiare. Kërkesa për pagesën e detyrimit tatimor duhet të bëhet me shkrim, të drejtohet titularit të njësisë vendore, pra kryetarit të bashkisë, të paraqesë rrethanat në cilat ndodhet taksa paguesi që konfirmojnë pa aftësinë e tij për të paguar, arsye pse kërkon të lidhë të marrëveshje. Brenda 10 ditësh nga data e kërkesës, bashkia apo njësia vendore duhet pranojë apo refuzojë kërkesën. Kohëzgjatja e marrëveshjes së pagesës mund të jetë maksimumi 2 vite. Në nënshkrimi i marrëveshjes së pagesës me këste nuk ndërpret llogaritin e kamat vonesave për mos pagimin e detyrimeve. Marrëveshja mund të zgjidhet nga drejtori i përgjithshëm i taksave dhe tarifave vendore, sapo taksa paguesi nuk respekton rrekullshmërinë e pagesave të përcaktuara në marrëveshje mes palëve. Sipas manualit udhëzues, detyrimi total duhet paguhet nga taksa paguesi brenda 30 ditëve nga data e zgjidhjes së marrëveshjes. Ditën e parë, pas 30 ditëve nisin procedurat e mbledhjes me forcë të detyrimeve. Marrëveshja propozuar kërkon më tepër vëmendje dhe kujdes sa propozimeve të jaktë të individëve taksa pagues. Inspektori i mbledhjes duhet të jetë i sigurt që biznesi është në gjendje të mirë, ka vetëm probleme likuiditeti dhe nuk do të vazhdojë të shkaktojë borxhe tatimore, të cilat nuk do të jenë në gjendje të paguajë. Nëse analiza financiare tregojnë se biznesi nuk është në gjendje të gjenerojë të ardhurat të nevojshme për pagesën e detyrimeve tatimore aktuale dhe një shumë të arsyeshme të borxhit tatimor, 20% e pagesës fillestare, atëherë marrëveshja e pagesës me këste nuk është zgjedhje e përshtatshme. 20 nëntori njihet ndryshe dhe si dita ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Në këtë kuadër të kësaj dite, shkolla Ndon Zako Çajupi në Gjirokaster ka organizuar një aktivitet festiv. 20 nëntori është shënuar në kalendar si dita ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Për këtë arsye, por edhe në kuadër të 30 vjetorit të konventave të fëmijëve në shkollën Ndon Zako Çajupi, u përgatit një koncert festiv nga fëmijët, duke promovuar të drejtat e tyre. Mësuese Manjola Alite Senani tha se sa e rëndësishme është kjo ditë për të gjithë fëmijët. Atëherë sot është data 20 nëntor, është dita e ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Data 20 nëntor përkon me ditën e miratimit të deklaratës për të drejtat e fëmijëve në vitin 1959, si dhe miratimin e konventës për të drejtat e fëmijëve në vitin 1989. Pra si vjet festojmë 30 vjetorin e konventave të fëmijëve. Sipas konventës, e cila është marrëveshja më e ratifikuar në të gjithë botën për të drejtat e njeriut, përfshin të drejtën e jetës, të drejtën e shëndetit, të edukimit, për të luajtur, për të patur familje, për të mos u diskriminuar dhe kujdesi dhe ruajtja nga dhuna. Shkolla jonë, fëmijët e ciklit të ullët, kanë përgatitur një koncert me rastin e 30 vjetorit të konventës së fëmijëve, duke festuar këto të drejtat të tyre, të drejtat për të luajtur, të drejtat për të pasur një emër, të drejtat për të arsimuar, të drejtat për të shëndetësinë, e drejta për të qenë i lirë, e drejta për të mos u diskriminuar. Të ndërgjegjësosh fëmijët për të drejtat e tyre do thotë i bësh ata të kuptojnë të kërkojnë të drejtat që ju takojnë me ligj, si çdo fëmijë në mbar botën. Çdo njeri në botë ka të drejtat e tij. Gjërat më të rëndësishme në botë janë liria, drejtësia dhe paqja. Këto arrihet duke respektuar të drejtat e të gjithë njerëzve. Familja është vendi më i mirë ku mund të rritet fëmia. Për të rritur sa më mirë, familja duhet të sigurojë atij ngrohtësi, dashuri dhe mikuptim. Fëmia duhet të përgatitet për të përballuar jetën në shoqëri. Për këtë ai duhet të mësojë të jetë tolerant, të jetojë në liri, në paqe dhe të respektojë të drejtat e të tjerëve në mënyrë të barabartë. Fëmia për shkak të papikurisë së tij fizike dhe intelektuale ka nevojë për një mbrojtje dhe për një kujdes të veçantë. Për këtë arsye shumë vende në përballë bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të zbatuar konventin mbi të drejtat e fëmijëve. Fëmijët kanë të drejtë në jetë që kushtojnë dritë të kenë pa kufi dinjitet, të lumtur me urit, gjuha, raca, gjinia nuk ka fare rëndësi, as feja, as përkatësia, edhe nëse s'ke pasuri, po të ketë shtet, të mos ushtrohet dhunë, emër mbi emër të ketë, të mos shfrytëzohet në punë. E themeluar nga Kombet e Bashkuara në vitin 1952,
4, dita ndërkombëtare e fëmijëve synon të promovojë mirëqenien e fëmijëve kudo, të parandalojë çdo formë dhune apo opozimin ndaj tyre, si dhe të inkurajojë mirëkuptimin nëpërmjet fëmijëve në të gjithë botën. Gjithashtu në 20 nëntor të vitit 1959, Asambleja e Përditshme e Kombeve të Bashkuara ka miratuar Deklaratën e të drejtave të fëmijës dhe Konventën e të drejtave të fëmijës në 1989. Dhuna tek fëmijët mbetet ende një fenomen global i përhapur. Fatkeqësisht ky fenomen mbetet një problem serioz edhe për Shqipërinë, duke u kthyer në një rrezik që pengon zhvillimin, shëndetin, mirëqenien, të drejtat themelore, dinjitetin e fëmijëve dhe të ardhmen e tyre, por edhe të vendit. Një djalë i vogël Deni, me emrin Ardit. Arditi vinte nga një familje varfër. Shokët nuk e pëlqenin Arditin, madje shpesh e retallnin. Sa i shëmtuar! Po, shumë i shëmtuar. Pale shikonin një rrobat e tij, duke të vjetra dhe të palara. Tamam, se do sa ku i shëmtuar. Përse shani, ai është djalë i mirë, madje shëmbuar në mësime. Një natë, kur Arditi ishte në gjumë, u shfaqen 3 zana shtëpi mira. Ato e mbushën dhomën me një dritë rrezulluese. Do ta zgjon më djalin. Zgjohu Ardit. Kush jeni ju? Çfarë doni nga unë? Ne jemi zanat e të drejtave të fëmijëve. Nuk është fare që jemi varfër, dhe nuk vetë gjykon njerëzit nga popularitetin e ekonomikë. Do të janë të drejtat e tua. Do të drejta janë të njëjta për çdo fëmijë në botë. Shokët më shajnë, më tallin nga mënyra se si u mbishen, por prindrit e mi nuk kanë para të blerë rroba të reja. Ditën tjetër, djali shkoi në shkollë. Sigur se erdhi budalla i varfër. Përse talli? Nëse do të ishi ty në vendin e tij, si do të ndiheshi? Gjatë natës, zanat vendosën të shpërndaheshin bardha e mirit, josin të borës. Fëmijët pa njëndër, si kur ishin të varfër. Era ishte kaq e arja se të preokupuar nga gjumi të tremuret të rrobat. Ditën tjetër, miri, joca dhe bora shkuan në shkollë me rroba të vjetra dhe fitore. Pensi, si shokët i më i mirë, ishte falur rrobat e tij më të mira dhe të shenjta. Fëmijët u afruan të venduar. Ardit, a mund të na falësh? Ne jemi venduar të kemi dallur dhe sharpa të drejtë. Ne nuk i dinim të drejtat e fëmijëve. Nuk kam dëgjuar për zanat të drejtave të fëmijëve. Ndërsa unë, zanat e të drejtave të fëmijëve i kam shoqe. Ato e donatën të punë. Dhe sot kanë ardhur në shkollën tonë për të na treguar të drejtat. Shikoni fëmijë, të gjithë fëmijët kanë të drejtat e tyre kudo që ata ndodhet. Sot ne do t'ju tregojmë disa prej tyre. Këto janë të drejtat tona? Po, këto janë të drejtat tuaja. Faleminderit, Zana. Po, zanat e mira na ndihmuat shumë. Po, shumë faleminderit. Tani ju të tregoj në të kërkoni të falni. Fal, Ardit. Po, unë ju kam falur, veç se ju duhet të më premtoni që nuk do të gaboni më. Duhet i mësoni mirë të drejtat e fëmijëve. Miri, pjoca, bora, Geci dhe Arditi u bën shok të ngushtë. Bravo! Përqendrohemi këto mende zhvillime më të fundit nga rajoni dhe bota. Një burg që dyshohet të ketë qenë ndërmjetësën vrasjen e gazetarës malteze Daplie Kurana Garlisa është arrestuar që përbën kështu një hap potencialisht të madh në hetim. Ndërmjetësi besohet të jetë lidhur me person që dyshohet të kryej vrasjes së saj, si dhe me ata që ndihmuan në përgatitjen e pajisjes shpërthyese të përdorur në operacion. Times of Malta ka raportuar se qeveria përshkruan falje nëse ndërmjetësi dyshuar mund të çojë hetuesin atë që ishte koka e kësaj ngjarje. Garuana Galzia, një gazetare e njohur, u vra nga një bombë në makinë afër kryeqytetit maltez Valtera në tetor 2017, një vrasje që tronditi Europën dhe ngriti pyetjen lidhur me sundimin e ligjit në Maltë. Një burim policie e njohur ndërpërdet me çështjen e thasë arrestimi u bë ende si pjesë e hetimit të veçantë. I arrestuar mendohet të ketë bërë deklaratë që policia përkupton të vërtetoj. Detektivët do janë duke ndjekur një gjurmë që të dyshuarit parash midis ndërmjetësve të dyshuarve dhe 3 burra të akuzuar për vrasjen e gazetarëve. Po ashtu më herët hetuesit në Maltë besojnë se 2 nga kriminalët më të rrezikshëm të Maltës mund të kenë përdorur kontaktet e tyre në tokën shqiptare për të blerë një pjesë të bombës së përdorur për të vrarë gazetaren Dapline Kurana Garcia. Burimi thon se pajisja e përdorur nga sulmet ndaj Bones dhe Galsias ishin porositur nga 2 vëllezër të cilët ndihen mirë në tokën kriminale malteze, Alfred dhe Giorgio Gentorgiorgi. Ka informacion se vëllezërit kanë kontakte me krimin organizuar në Shqipëri dhe policia po multon mundësinë se ky është burimi i makinës bombë.
Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg u bëri thirrje aleatëve të ruajnë dhe të forcojnë unitetin e tyre, duke thënë se organizata është garantuesi i vetëm i sigurisë europiane transatlantike. Stoltenberg u tha gazetarën 19 nëntor se NATO-ja vetëm sa është bërë më e fuqishme në 70 vitet e fundit me gjithse dallimeve midis aleatëve çështje të tilla si tregtia, ndryshimet klimatike, marrëveshja bërthamore me Iranin dhe situata e verdhindjes së Sirisë. Deklarata i bën në një prag në një takim me ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s, të cilët synojnë të përfundojnë përgatitje për samitin e muajit të ardhshëm në Londër. Ministrat e jashtëm të vendeve anëtare në takimin e tyre do të diskutojnë çështje strategjike të aleancës për Rusinë, ndikimin në lidhje me Kinën dhe armën, kontroll të armës, sigurisë dhe energjisë, sa Stoltenberg. Takimi do të trajtojë gjithashtu rolin e NATO-s në luftën kundër terrorizmit, por fshir misionet e tij në Afganistan dhe Irak, për të cilat Stoltenberg tha se vazhdojnë të luajnë një rol të rëndësishëm për ndalimin e ringjalljes së Shtetit Islamik dhe grupeve të tjera ekstremiste. Sekretari i përgjithshëm tha se përpjekjet e NATO-s për luftuar kërcënimin për sigurinë kibernetike dhe disinformimin do të jenë gjithashtu në agjendën dhe njofton se ekipi i parë i ndihmës është në Malezi këtë javë. NATO krijon ekipe të tilla vitin e kaluar për forcuar ndihmën ndaj aleatëve si përgjigje ndaj propagandës dhe taktikave të tjera jo ushtarake. Sekretari i përgjithshëm tha se ai po planifikon të zhvillojë bisedime me presidentin e Francës Emmanuel Macron në javën e ardhshme, pasi presidenti francez deklaron se NATO apo përjeton vdekjen e trurit të saj për shkak të mungesës së parashikueshmërisë të Washingtonit në udhëheqjen e presidentit Donald Trump. Ajo që ne po përjetojmë tani është vdekja e trurit të NATO-s, tha Macron revistës The Economist në nëntor. Shefi i NATO-s pritet të takojë me presidentin e Shtetit të Bashkuar Donald Trump. Shtëpia e Bardhë tha se dy udhëheqësit do takojnë në 14 nëntor për diskutuar përparimin e NATO-s në rritjen e shpenzimeve për mbrojtjen dhe sigurinë e ndarjes më të barabartë të barës financiare. Sekretari amerikan i Shtetit Mik Pompeo njoftoi të hënën se Shtetet e Bashkuara po ndryshojnë qëndrimet e tyre për vendbanimet izraelite në bregun perëndimor, duke hedhur poshtë mendimin juridik Departamentit të Shtetit të vitit 1978 se vendbanimet civile në territorit e pushtuar palestinez janë në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Njoftimi është bërë nga një lëvizje më të fundit të administratës së presidentit Trump që dobëson pretendimet palestineze për shtetësi. Komunitetet ndërkombëtare përgjithsisht e konsiderojnë ndërtimin e vendbanimit izraelit në territorit e pushtuar të Palestinës si të palishme dhe në kundërshtim me nenin e 4 të Konventës së Gjenevës, që nuk lejon fuqitë pushtuese të transferojnë popullsinë vetë territor që pushton. Izraeli pretendon se nuk ka shkelur ligjin ndërkombëtar sepse qytetarët e Izraelit nuk janë transferuar në këto vendbanime. Sekretari Pompeo tha se administrata amerikane ka ndryshuar qëndrimet e tyre gjatë dekadave dhe se administrata e presidentit Trump tani po shkëput nga qasja e administratës së ish-presidentit Obama. Pas një studimi me kujdes të gjitha anët e debatit juridik, kjo administratë pajtohet me presidentin Reagan. Krijimi i vendbanimeve civile izraelite në bregun perëndimor nuk është në vetvete në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Deri tani politika zyrtare e Shtetit të Bashkuar bazohet në opinion juridik të lëshuar nga Departamenti i Shtetit në vitin 1978, i cili thoshte se ndërtimi i vendbanimeve izraelite në territorin palestinez ishte në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Asnjë president amerikan nuk e ka kryer mbrapsht këtë politikë, por të gjithë kanë shmangur përdorimin e fjalës të palishme në lidhje me vendbanimet, duke referuar të nënshkruar ato si një pengesë të madhe për paqen në lindjen e mesme. Sekretari Pompeo tha se konsiderimi i ndërtimit të vendbanimeve civile si dhe veprimet kundërshtime të drejtë ndërkombëtare nuk ka avancuar kauzën e paqes. Vendi është përfshirë nga protestat të nxitura për rritjen e çmimit të benzinës, të cilat thuhet se kanë shkaktuar mja viktima. Duke folur për gazetarën në Gjenevë, zëdhënësi për të drejtat e njeriut të OKB-s, Ruperti Colville shprehu shqetësimin të thënë përdorimin i municioneve gjatë përleshjen protestues dhe quajti rritjen e numrit të vdekjes si mjaft serioze. Zyrtarët iranian flasin për 12 të vdekur mes protestuesve dhe pjesëtarë të forcave të sigurisë. Colville thotë se në fakt të vrarët janë me 10. Shtetet Bashkuara vendos sankcion të ashpra ndaj Iranit me njëherë pasi presidenti amerikan Donald Trump të roqi në mënyrë të njashme SHBA-n nga marrëveshja bërthamore vit 2015. Ndosë disa zyrtarë të lartë vendas pretendojnë se situata në Republikën Islamike është shqetësuar tashmë. Kjo nuk dihet me siguri dhe për shkak të autoritetet kanë bllokuar internetin e bashkë me të dhe postimin e videove dhe komunikim në rrjetet sociale. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion në vend dhe fokusohemi tek fusha e sportit. Ekipi i luftëtarit do të ketë një ndeshje mjaft të vështirë në transfer me rivalin direkt për mbijetesë flamurtarin e Vlorës. Për këtë trajneri grek ka shtuar intensitetin e stërvitjes. Përballje me flamurtarin, rivalin direkt në luftën për mbijetesë prej ditësh ka marrë vlerësim maksimal të luftëtarit me objektiv të vetëm, marrjen e tripikshit. Për Gjirokastritës ka kohë për të humbur, ndaj që nga e diela në terren sportiv fusha vjetë e kim drejtimin e dyshit Maratas Novi ka nisur fazën intensive për transfer të mlonjante. Luftari përballje me flamurtarin do të ketë gatshëm kapiten Donald Trapo, që rikthehet pas pezullimit të arë nga plotësimi numrit të kartonave të verdh, si dhe rikthjen dhe të rinjt angazhuar në ekipet kombëtare të moshave, Oshafin dhe Isufin, të cilën nga e diela janë vënë në urdhrat e stafit teknik. Me idenë dhe objektivin e qartë për përballuar një sfidë më shumë se të vështirë me flamurtarin, stafi trajnerëve të luftëtarit, seancën e dieshme stërvitore nis me program të detajuar.
Përgatitja me karakter atletik vijuar me ushtrime specifike fizike për të mbyllur me seancën zhvillimin e mini ndeshje brenda grupit. Loja individuale me top pasime të ndërsjellta mes njëri tjetrit nuk morë më shumë se 10 deri në 15 minuta në harkun kohort seancës së dieshme. Për t'i dhënë më shumë ritëm karakterit grindes dhe patusin në fraksionin e ideve të tij, trajneri Jorgo Marantas bashkë me zënës trajnerin Neritanovi u përqendruan në lojën mbrojtëse, pasimet e shprehë shoqëruan befasinë e kundërshtarit. Mbroni kundërshtari në momentin që mendoni se jeni duke bërë mirë, mos krijoni hapësira me sush për të mos i dhënë mundësi kundërshtar për të organizuar. Dubloni njëri tjetrin dhe atëherë duhet të tregoni profesionistë të cilësisë që ju mungojnë. Këto ishin disa nga udhëzimet e trajnerit Marantas të dhëna për lojtarët e seancës së dieshme stërvitore të cilët u pasqyruan më lart. 4 pikë është diferenca mes luftëtarit dhe flamurtarit, çka do thotë se përballja mes dy ekipeve pritet jetë shumë e luftuar. Përqendrohemi në këto momente edhe tek parashikimi i moti, ku grafika na njeh me motin për 3 ditë në vijim. Gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit, kemi mbyllur edhe këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7 në shoqërinë e programit në vijim. Bashkë mirupafshim.